Dođi vamo, hajde këtu, serbisht. Edhe po më bën ai serbi, tha, më beson, thash, po nëse je për me të besu, të besoj, nëse s'je, pasha kryt e fëmijëve, tha, unë të ruj, po edhe ti rujëm, mos më qitë. E pse të kanë arrestuar, më tregove? E pse më kanë arrestu, se thoshin atëherën pse po punon ju me shqiptarët. Atëherë në vit që ki vesh një tesh kuq e zi je dënue. Qato, qatë frikën e kum pas. Qaje që të marrë këtë shtinke të reshin të mytshin, edhe të hupshin. O, koha, mobilin pension shumë mirë po shkon. E në rini, hajde tregom në rinin që ke pas. Rinin, këna pas me frikë. Pse? Pse me frikë, në shkollë atëherë s'dojshin më na çue, duke mi rujt lopë, duke mi rujt dhetë, e tash je i lirë, ku du shko, don me punu, ki me punu, po valla do edhe pa punë po bojnë. A mendon që edhe po zgjedhin çka me punu sot? Se nashta punë ka, po zgjedhin. Po zgjedhja është mirë, kur të ki me zgjedh, mirë është. Ajo shumë mirë, po kur punon, shnetën e ki një, edhe ma shnetës e ki as xhepin, ma plot, stut është i ma i sigurt, ka të shkon e ku të shkon. E tregom sa ka humbë vlera respektit. Qysh ka qenë atë ku, qysh e Po tash? vlera respekti ka qenë me frikë. Dhe mund ti në rrugë, po flas për Rëqane, për Suhareke, këtu, e ki pa një plak pa përshëndet se ke lanë. S'ki kalu pa përshëndet. Një mirdita tash, a e lodha, po, se ma fellë s'ki guzu me hyje, se s'lashin, po, e tash jo, tash janë tona të mirat. A më tregon cili është momenti më i vështirë që e ke pas në jetë? Ka pas plot për momente, po Një, ma thuj një. Momentet më të vështira ishin, unë e kum pas shkollën që këtu në Vllaznim Bashkim atëherë, ma herët. Tani jam dalë në Shkëndi, në Shkëndi kum dalë në penzion. Në Vllaznim Bashkim u duke më ka stacioni policisë. Sa e rash në aty afër, e rrus në trupi, më thonë kur të ma bon dođi vamo, hajde këtu, serbisht. Qato, qatë frikën e kum pas, se për këto tjera jo. Thonë tutën e serbe, a? Serbe, Shqipe. po. Me që i kum thonë edhe atyne, po, kur u murën, kur më shtini, më patë në quk pak, një tri javë, sa mos me thonë, sa me kërku atë që mos më thonë që sho burgi. E sot me kris lufta, a tutësh, a i ka lufton? Jo. Po, A i del mo, shkollë? për atëherën, për atë, po kërkush të të ke hiq. Kërkush të të, po, që aje që të marrë këtë shtinke të reshin të mytshin, edhe të hupshin, se më konë, po, mu më këshin thonë, më kanë quar në Pirot. A, në që tash faleminderit pi do të atyhit, Po, ka qenë Idriz Gega, kur se harroj, po Fati, ka qenë komandant aty, po Fati i tyne, hoj, një mes është, po, është pak me të meta, e Fati atyne, edhe i jemi, që ai Serbi i dhash, edhe po më bën ai Serbi, Koni Popoviqi, tha, më beson, thash, po nëse je për me të besu, të besoj, nëse s'je, jo, tha, pasha kryt e fëmijëve, tha, unë të ruj, po edhe ti rujëm, mos më qitë. Po. Më ka marrë, më ka qitë në ora 1:30 të vneshtit, na ju them aty te ai servisi. Edhe hajt, unë tash, zote s'rahet frika sa dush, natish, edhe thonë shar veç, ose unë tjetra parti, veç më vrasin edhe më lanë, po. E pas qatu. Po. E, Po, për po, çka? për fat të mirë, kom shtuar. Po dani bicikl, shnash e rahat. Jo, për fat tash 72 që mirë. E pse të kanë arrestuar, më tregove? E pse më kanë arrestu, se thoshin atëherën pse po punon ju me shkije, me shqiptarët. Pishmon jam që nuk e kum besue që sot lirë, të në të mirat janë, po nuk e do më shoqëshojnë. Kanë se dojna? Shoqëshojnë, nuk e do. Po, nuk e... Qa jo është që pse e shoqër të në Zotit, po. Na këna, na veç për një flamure, për një si ma shkurt, këna hjek, po. Kur shkum në Shqipni, thonë që qka po të vynë kjo bez. Kjo, qysh më shka po të vynë, thonë që për Sa Kosovari ka si që, atëherë veç që ki vesh një tesh kuqezi je dënue. Po. Veç që ki vesh kuqezi, ose një shall, ose një diçka, që si kërë ki batë që ka kuqezi. Po, ki pasi. Apo që të gjë. Edhe që të ishin, qështu ka qenë. E me të kthy 10 vjetë, brapa, ça kishe ndryshu? Në... Sot janë me dasht, sot edhe kiku, këtu njerë duke me, me gjërmu, me, me gjetë libra, mik mas miki, shok mas shoki, edhe me lexue. Sot e ki interneti, ku dush, pi qaty në dhomë, hyn, ka dush, ku dush shkon. Qajo është sot ma mira, ma asje, po. Dođi vamo, hajde këtu, serbisht. Edhe po më bën ai serbi, tha, më beson, thash, po nëse je për me të besu, të besoj, nëse s'je, pasha kryt e fëmijëve, tha, unë të ruj, po edhe ti rujëm, mos më qitë. E pse të kanë arrestu, a më tregove? E pse më kanë arrestu, se thoshin atëherë, pse po punon ju me shqiptarët. Atëherë, veç që ki vesh një tesh kuqezi je dënue. Qato, qatë frikën e kum pas. Qaje që të marrë këtë shtike të rreshin të mytshin, edhe të hupshin. O, koha, mobilin në pension shumë mirë po shkon. E në rini, hajde tregom rinin që ke pas. Rinin, këna pas me frikë. Pse? Pse me frikë, në shkollë atëherë s'dojshin me na çue, duke m'i rujtë lopë, duke m'i rujtë dhentë, e tash, je i lirë, ku du shko, Don me punu, ki me punu. Po valla do edhe pa punë po bojnë. A mendon që edhe po zgjedhin çka me punu sot? Se nashta punë ka, po po, po zgjedhin. Po zgjedhja është mirë, kur të ki me zgjedh, mirë është. Ajo shumë mirë, po kur punon, shnetin e ki një, edhe ma shnetin e ki edhe xhepin, ma plot, s'tut është ma, ma i sigurt, ka të shkon e ku të shkon. E tregom sa ka humb vlera respektit. Qysh ka qenë atë kohë, qysh e po, tash? Po vlera respekti ka qenë me, me frikë. Dhe mund ti në rrugë, në po, po flas për Reçane, për Suhareke, këtu, e ki pa një plak pa përshëndet s'e ke lonë. S'ki kalu pa përshëndet. Një mirdita tash, a e lodha, po. Se ma, ma fellë s'ki guxu me hyje, se s'loshin. Po, E tash jo, tash janë tona të mirat. A më tregon cili është momenti ma i vështirë që e ke pas në jetë? Ka pas plot bre momente, po... Një, ma thuj një. Momentet ma të vështira ishin, unë e kum pas shkollën që këtu në Vllaznim Bashkim më atëherë, ma heret. Tani jam dalë në Shkëndijë, në Shkëndijë kom dalë penzion. Në Vllaznim Bashkim u duke më ka stacioni policisë. Sa e rashnë aty afër, e rrusna trupin, veç thonë kur të ma bon dođi vamo, hajde këtu, serbisht. Qato, qato.